Audio Jungle. Përshëndetje dhe mirë se po takohemi si gjithmonë me mua Diorën në Dita me ne dhe sot do të mundohemi të sillim çaste sa më të këndshme, më pozitive. Përndryshe sot kemi të ftuar zotin Sedat Limani, një emër emanant po themi, sidomos sa i përket përkushtimet e tij dhe suksesit të tij në botën e futbollit, si atyre të meshkujve dhe të vajzave, për më tepër për krejt rrugtimin e tij, pavarësisht që zoti Sedat e kalon Kanadën, vlen të ceket dhe ka ardhur në Kosovë pikërisht për të kontribuar në futboll dhe në lëmi të tjera. Për më tepër, unë po e falenderoj shumë që ka gjetur sot kohë për më ardhur në Dita me ne. Zoti Sedat, faleminderit shumë që përkundër angazhimeve të shumta keni gjetur sot kohë për Dita me ne. Faleminderit për mikpritje, faleminderit për ftesë. Po shpresoj që kemi mendoa këshilla dhe të mira sa i përket atyre që dojnë sportin edhe futbollin në përgjithësi. Do të mundohem ma sa kam një uri dhe atë sa di, besoj që më mërmenja që për atë sa kam përvoj, dhe një uri dhe më mërmenja që kam që kam e tregu. Pa tjetër, unë e përmenda pak a shumë këtë historinë tënde, me cilin një është pak ma shumë, e që është kjo puna e Kanadas dhe rikthimit tëndë në Kosovë, nga erdhë ndoshta tek ideja për me lënë një vend si Kanadan edhe për më këthy në vendin tëndë? Në fakt, unë para asaj pune, para se me shku për Kanadë, unë kam qenë pjesë e komunës Prishtinës, kam qenë pjesë e Kombeve të Bashkuara, si pjesë e stafit tëne, në komunë Prishtinës, në gjithashtu edhe Ministritë të Arsimit, kam qenë një kohë shumë gjatë. Edhe mandej më ardhë mundësia më shkollu atje në Kanada, edhe përfundoj kontrata e unë mikut, edhe thash, okej, pse mësë me shku me provu, me gjithse isha atje në 2004, kam bërë një shkollë në Universiteti i Cambridge dhe ka një dek në Halifax të Kanadas. Keni studiu në Universitetin e Cambridge, a? Po, do më thënë aty këmë bërë një specializim, do më thënë specializimi është specifik është për mësimdhënia gjuhës angleze si gjuhë e dytë, edhe aty jem certifiku për tëne si profesor i gjuhës angleze, mandej normal edhe këmë bëhet shkolla aty se gjatë vitit 2009-2008, unë këmë punu në 2 shkolla, këtu në Kosovë, si profesor i gjuhës angleze, edhe mandej qashtu, në mas asajna, po thëmë mas përfundimit kontratës tem, thash okej, më ka pëlqy Kanada, di qëfar mentaliteti, di qëfar sistemi edukativ kanë, thash, po shkoj për mos më këthy. Edhe bashkë me grunë kemi shku atje, kemi najt një gati 2 vjetë, 1 vjetë e gjysë, më s'ka bofsha, po, qashtë 1 vjetë e gjysë, po e kom pas që nuk jam për Kanada. Pse jo? Qka nuk pat në Kanada që e kemi një? Shumë e thjeshtë. Mu ka dogë që nështë unë e përdori shpesh këto me shokët e me dhe me mesht kudo që takuna. Thëmë, anglisht i bje macchiato guy. Dhe më thëmë që na thëmë kështu në kështu dhe thëmë se si në shoshni. Kem pi shumë macchiato këto me shoshni e me familjar për me najt atje. Edhe dorë në zamër atje punën po je vetëm vëdën je AP asdejt e bëjat, bësdejt e aja shkan. Shumë pak i ko për më marrë me gjana, për shumë me taku një familjar, me taku një shak, një mek. Unë ka mungu shumë kjo pjesa sociale. Me gjithse dihet Kanada për këtë pjesën sociale, që është ma mirë se Amerika, po prapë se prapë, dhe më thonë, unë e kom konsideru që ma mirë është më këty në vend tamen, sa do që tjetë një rogë, sa do që ta me arë 400-300 vot, adin s'ka pavarësisht asajna, ma mirë është 400 po të mira, edhe di që kam njës të me që aty, marë pjesë në dashë, marë pjesë në dekë, më thëmë këtu në ta dita gjana. E ke një mesazh mirë edhe për krejt trita. Unë, po, edhe grus të emi këmë thonë, na i shkon mirë me menu për shetë punë, se fatkeqësisht në pak e njës të tonë, ma shumë punojnë me i natë se sot që punojnë me qifë. Shambullon e kam një numër, unë e di shumë njës që për shkak i natët nuk këthejen. Natët me njerës të... Jo, për gjithësi për vitë. Për shambull, i vjen i natë nëse elshon Kosovën, o shku në Amerikë. Për shambull, edhe në qëfës ati e vunë shumë, në më thonë, hik me të madhe, edhe në Gjermani, po edhe në Zvicër, ose kudo që shkon hik shumë, po veç për natë nuk këthejnë, a veç shkako se mësë më thotë mund di ora që më falë që për të marrë, pse e këthy. Edhe unë normali e kom pas këtë problem,
Edhe kur jem kthy, ma Atë kanë kanë thonë thonë shumë si one sot që të pyta pse e këthi. Po, ma kanë vogël këtë pyetje pse e kthy, kom thonë jem kthy se thjesht është veni jam. Dhe ma mirë është, edhe kom thonë edhe grus ose nusës teme, kom thonë shika, na, ma mirë është me punu të një punë edhe one, ka 400 euro, 300 sa dhe që tjetë, para me kem shtëpisë tonë që aty, shtëpinë tonë e kem gjanat e tona, rritëm me, ose zhvillohemi, ose punojmë, adin qatë farë gjirin familjar, adin sa do këtë jetë. Në më thonë, tash jo këtë mund t'i kinë kushtet në shtase unë e kështu edhe si tjetëri, po me gjitha te është prapë veni atë. Pa tjetër. Pikërisht, sepse unë e përmenda, po e përmenda në mënyrë pozitiva, sepse vazhdimisht ndoshta edhe keni kontribu në shumë aspekte sa i përket vendit. Unë sa kam qenë kanat dorën zemër, jem frymëzu shumë, për shumë gjanave. Një prej punëve që jem frymëzu mas shumë të atje, ka qenë në aktivitetit sportiv. Më thonë atje ki mundësi hapësirë për me qenë kreativ, me qenë i kyqën në aktivitetit sportive jashtëzakonisht shumë. Për shkak se vetë veni është qashtu. Anën tjetër, jëmë frymëzu edhe pej 2-3 personave cilët kanë punu pej shtëpis. Po flasim për vitin 2008-2009, kur sa kam qenë në atje, edhe kur e kom po, s'ma ka kap logjika truni që është me punu pej shtëpis. Edhe mandej, edhe të e menu që unë e kisha punu një ku 95-99 për thysa dhe në këto me gazetare kështu, edhe të po që ato thash okej, thash pëse s'po kthena në Kosovë edhe nështë ta me bëhot njëtin gjë. Kjo mundësia me punu nga shtëpia, remote. Edhe mandej, të ditë edhe që kisha punu edhe në ministri e kështu me radhë, edhe edhe në nësësine për thysit e kështu, edhe thash okej, jem këthy në shpe, i këna marrë çantat, edhe nejse edhe vajzen që nga ka lindë atje, ajo është punë në shtetë se kanadese, sa ti kur linë kanat, bosh me njerë në shtetë se kanadese, jena këthy mrapa, i kom thonë grus, okej, ti kime gjetë qëtë punë, ka gjetë punën ajo, u këthy në vend të punës të vetit, kurse unë jem njës pejt zarës. Pejt zarës. Buk falesht, Sa ka qenë në vështirë ndështë e Kanadës jam këthyune me $4.200. Ato pare kom shfrytzu për me blerë një kerë, ose një vetur, për me mujtë me udhëtuna, edhe me pasë për nevojët e tona. Po e përmende pak a shumë edhe këtë periudhën ku e keni ushtru profesionin e përkëthysit, po ndeshta mundal dhe me përmend që pikërisht ka qenë një ndër kompanit e para, po themi edhe në Kosovë, që ka përkëthyja në gjuhën angleze veçanërisht. Po unë e kom njës, thashe kom njës, do më thonë në atë kohë vetë për shpis, dhe kom punu gati 24 orë me atë kompani, jem njës për gjuhës Shqipe dhe sot kemi përfundu 200 plus gjuhë. Edhe është një prej kompanive më të mëdha pej Slovenisë poshtë dhe në Greqi, edhe është vetë një kompani që është e certifikuar sipas ISO standardave, prej vitit 2014. Kur jeti e certifikuar me ISO standard, do të thonë që për çdo vit ti auditosh, pej auditorëve të pavarur. Ata vinë edhe bën një kontroll, do të thonë me 2 certifikime kemi ISO 17100 që është ekskluzivisht për përkthem edhe interpretim, edhe tjetër është ISO 9000 që është për pjesën administrative dokumenteve kështu me radhë. Kështu që unë më thëmë me plot mburje, për 5 vjetë sa kom punu për shpis, më thëmë kër i kom të regu njerëzve që jem të punu për shpis, as që ka pas i din. Qka është, faktikisht, se kanë qenë edhe vitet që të një nuk ka pas të shta 2010 që, më thëmë, mi pa thëmë, kër i kom thëmë shokve të me, kom dalë me pi kafe me ta, i kom thëmë qaj të bua, i kom thëmë po punoj për shpis, thjesht nuk ka mujtë me kapa, adin heq. Më ndej në pandemi, njerëzit mas ne kanë thonë, oke, vishë pak është një djallë, adin që ka punu mërë e kjo për shpisë. Edhe ma herë, da. Edhe, për në me, ka ecë kompania mi aftë mirë, sot ne numrojmë bitë 600 diçka për thysë në përbot. Do më thonë, unë e thëmë shokve shpesh, këtë do që të qëtë lapsi në për vendet botës, na i kem për thysë tonë në përbot. Ishtë një sukses jashtë zakonshëm edhe ja ka dalë mira që një këti. Po, e mira, më thënë, në ka dalë mirë, për shkak se e di që akum dashtë me bo, edhe sot jemi një prej kompani më të mëdha. Përveç kompanisë, një lemi tjetër që jeni gogja i suksesshëm është edhe futbolli, menaxhoni edhe shkollën, një prej shkollave më të suksesshme në vend për futboll, po çka është diçka alo më unike është jo vetëm menaxhoni futbollin për meshkuj, po keni edhe akademinë shkollën për futboll për vajzat. Si erdhi deri tek ideja, ndoshta deri tek kjo përzgjedhja e 2 fushave për kthimin dhe futbollin njëkohësisht, a ka qenë futbolli ndoshta një pasion, po themi ka më të shumë, apo qysh lindi krejt ideja e themelimit edhe deri tek menaxhimi i shkollës dy koriko?
Po e para, do më thonë, futbolli ka qenë një pasion jam i hershëm, pe shkollës fillore. Më thonë, atë kohën e print i kom pas në Zvicër, edhe më thiri baba mu me shku edhe në Zvicër, me një farë mënyrë gati mu me migruën. Edhe shkova e posh atje, edhe masnej, përpos që luisha, më thonë, futbol aktiv atje poshtë, se unë jam me origjinë pe Janës Bojanovsit në fshatit Lloçan. Përpos që kom lujt atje, do më thonë normal edhe kur më shku në Zvicër atje, momenti që kom bo 3 seanca prov, më stem kështu, në qytetin e Membrukit, në Lucern të Zvicrës, automatikisht më kam bo me librez me krejt. Po mandej, rrethonat kënë tila sa që unë u doshta më dëshke më këthy në shkollë. Më thënë, qëndrova atje 3 muaj ditë në Zvicër, pas 3 muaj po këtheva se e kisha dhe shkollën pas janë. Më thënë, edhe futbolin e kisha. Mandej, ndërkohë, këtë kjo ka orë si rjedhoje e dojve të me. Do më thënë, gana, dojtë e me, janë njifën ata gana e Kamenicës, janë njoftën për futbol edhe për sport. Edhe tonë kohën sa... Që kanë bjamra? Bjamrat i kanë Kallaba, do thonë familja Kallaba, është përshëndes këj dojtë e me, që janë super të mire dhe janë tjashtë zakonshëm. Edhe familja të në dalohet në atë regjion të Gilani, do më thonë që janë familje e kulturës, e sportit, do më thonë... Me gjitha të shumë, po dalim prej anamorave, za? Po, shumë e vërtet. Prej Gjilanit, prej Kamenicës. Po, më thonë, unë aty ku marrë që të farë pjesën edhe mas nej, ndërkohë vajza jame, për pos sporteve të ndryshme që i kanë ndjekë, prej po flasë prej notit, gjimnastike kështu, një ditë prej ditëve që më ka thonë po du me hinë futbol. Unë e kom po që në më halë ka pak po lunë me djema, po si isha bashkë shumë i sigurt. Edhe tha po shkojnë futbol, dhe mas nej, okej, shkova më thënë te Tina Kallaba është një trajnere Jonja që është në të korekt. Thash Tinë du m'ja bëqorën se ai qikës tema, dhe thash se që të tha bjere në të korekt të shofin që po bëjnë. Edhe filloj me punë me lujt me djemë një vjetë i gjysë. A ke pas problem? Nuk e ka pas letë, po unë e këmë konë gjithmonë, jëmë konë tip që këmë shku qikës më gjithmonë më rapa, edhe nuk e kom, si me thonë, nuk e kom orientuën, po orientua aja. Edhe në fund mandej, mas njerë një shoqe e vetja, mas njerë edhe një, edhe unë e thash, okej, anglisht tojnë një farë, e ka një thonje që ka mundesh me dhonë komunitetit më rapa. Më thonë, unë përpos bizneseve që i kisha, thash, okej, atëherë po ka mirë me kontribut diçka dhe në komunitet, konkretisht, dhe më thonë, mi dhonë më rapa diçka popullit tonë. Edhe menova që futbolli është diçka që muj me bo. Edhe i thash dekorikot që ka unë jam qështu, edhe i marrë me një të mire me menje të qnosh. Kështu i kom thonë 2 fjallë të para të ne. Që shë pritën këtë ide? Ata veç e këshim pas ma herë, dhe më thonë, edhe ka qenë një pre arsye që kam pas Tinën atje, Tina Kallabën trenerën, po nuk e kam pas, adin nuk kanë qenë shumë, edhe normal edhe me financa së shkonë, kom e ditë sa klubi mirë, edhe thash, okej, se për këtë pjesë financa, unë mund ta mbuloj këtë pjesë për atë sa mundem. Edhe mas një kështu filloj, dhe më thënë, bukvalisht, historia jame është edhe në UEF si historia e suksesi, ose si historia e frymëzues, se unë kom për shkollë edhe në UEF. Edhe pëse është frymëzues për shkak se unë e kom nisë këtë historie të vajzave me 130 euro. Me 130 euro? Po, unë kom pas pare më shumë, po flasë me 130 euro kom nisë, se ideja është... Start-up, ja? Po, start-up, në më thënë kom nisë me 130 euro, edhe kur UEFA ka thonë, okej, a mund shme nga tregu historien tonë që shë nisë me vajza, kom thonë, po, e kom zirë një poster të vajzave, edhe vajzën teme kom qitë poster, edhe kom bo një kërkes për me vendosë posterat në për shkolla, edhe më brenda 3 javë dite, dhe më thonë, numri ka shku prej 3 vajzave sa kanë qenë, dhe më thonë, ka shku në 50+. A keni prit, ndoshta që ka me pas interesim ka shumë Jo, nuk e kom prit ku me ditë sa, për shkak se unë kom pak adin, së më thënë, skeptik. Edhe po me gjitha te, insistimi jam të klubi futbollit Dykoriku ka qenë që të fillojnë apej moshës 10, 9-10. Në më thënë, jo mërë nisë me 17, për shkak se unë nuk e kom po ato si interes teme personale, ose në afar interesit, biznesit, ose në aspektin përfitu diqka. Ideja me ka qenë me kontribu. Edhe thjesht më knohet që i ka të futbol. Edhe mas nej, më thënë, është rritë edhe, më njerë i kom caktu trenerat, i kom caktu gjithë shkafin, më bo gati. Mundi me thonë që paka shumë e pas ka fillu historinë edhe ki pasioni që ka pas vajza jote, ndoshta duke i po hapat edhe të printit të vetë. Po, është asë që meqme sa që e ka kuptu, më thënë, mënyrën që shumë funksionaj edhe mënyrën që është vepraj. Edhe mas nej, kështu ka fillu edhe na faktikisht 2023 kemi fillu.
ku na I kemi thonë trenerat që ne nuk jam të lypë sukses vitin e parë, thjesht pjesëmarrja. Mirë po, në bazë një dokumenti që unë e kom pregadit, është një farë projekti që kom në 2022-2027, kom thonë, unë nuk kom marrë këtë me bojë shef, vitin e parë kemi me po qyshe qka, po dhe në 2027 na kena me shku në këtë pikë. Edhe plani tamam po realizohet ashtu që kom para po, edhe ma merr mendje që më thonë është të shku mirë, po besoj që jem të shku në drejtim të duhur. Po, ndoshta sa I përket krejt regjistrimit, trajnimeve, ushtrimeve, kur bëhen, ekzistojnë edhe kriteret që të jenë prej moshës 10 vjeçara, po pranohen edhe më të reja vajzat, sepse për krejt ato që kanë dëshirë me qenë pjesë e klubit Dikuriko. Po, do më thonë ideja është që deri në moshën 10, konkretisht deri në moshën 11, na jemi koncentrum me pas grupin e veçantë të vajzave, që stërviten me trener në veti. Derisa këto që janë 10 e poshtë, stërviten me djemë. Do thonë është, na kemi vajza që janë ka 6 vjetë, 7, 8, 9, ato stërviten me djemë, për shkak se kështu, sipas trenerave gjithmonë, unë I besoj aty në shumë, për shkak se di trenerat e Dikurikut cilësinë e tyre. Edhe mandej, më thënë, kur ti bëjnë 10 vjetë, më thënë, kalojnë grupin e vajzave që stërviten në veti. Krejt këto vajza nuk paguajnë kur gjatë e na, do të thonë është pa pagesë. Që vlen me u cek. Që duhet me u cek. Sidomos për prindërit. Po, do të thonë pagesa është, do të thonë nuk ka pagesë aty fare, e para edhe e dyta, do të thonë vishën te na. Do të thonë ne e që është hala ma e mira, edhe për prindërit që nuk e din çka me I vesh. Na I sigurojmë, do të thonë veshjen, po flasim, do të thonë për një shorce, majice kështu, për ato të vogla që janë, kurse për ekipet që bëjnë gara në ligën U13, 15 dhe U17, ato vishën edhe masha. Po, vlen ceket edhe ardhja e brendit që ju e keni sjella, një brend jashtëzakonisht I mirë dhe I madhe në tërshtriren e tij. Ne kemi edhe fanellën vesha të Jakos. Qysh erdhi? Edhe qysh na e prune brendin Jako në Kosovë? Jakon, unë e kom hulumtu bagje shumë tregun e Kosovës, po edhe kur e kom po një farë zbrastire në treg në këtë pikë, kom thonë, okej, unë jem vetë tipi pasionum për shtë gjana, më thonë, kom qef mu dok bukur, adhen edhe, jo vetëm femnat, po dhe mashkujt e kështu, e kom po që ka një zbrastire dhe du të bëj diqka. Edhe normal, më thonë, kom fillu me hulumtu, edhe në fund këmë përfundu të Jako, të brendi Gjerman Sportiv, që dorën zemër në Gjermani radhitet thuja se gati ndër të para, të më thonë në tregun Gjerman, sidomos në nivelin akademik të futbollit, kurse këtu në Kosovë na kemi ardhur në 2023, në qershor viti 2023, edhe për një kohë shumë të shkurt kom arrit, do të thonë të sjell, do të thonë të veshim. Kur thëmë mi vesh, nuk e kemi, jo pa pagesë, ato klube, I kemi vesh 4 ekipe të Superligës, I kemi një klub, ose një ekip të Ligës Parë, kështu me radhë. Kështu që, a ka qenë vështirë? Po. Kemi pas probleme, kemi pas gjonat ndryshme, bariera. Sa ka qenë vështirë bashkëpunimi, sepse brendet të huaja vështirë punojnë me neve, ose me personat që jemi këto. Kemi pas disa, nuk kemi pas disa telashe, po jem kom pak këm gols, edhe kom thonë, kanë dashur me pru përmes shteteve të tjera, dyta, konkretisht fshiu tonë verior, edhe unë kom thonë, jo, o kena marrë direkt. Po, o kena marrë direkt ose s'ka. Qose doni me shku përmes, atyne shkoni me jepja dikuj tjetër, po jo përmes me. Pikë. Edhe mandej, kër e kam po atë këmbgullësin teme, kër e kam po mënyrën dhe qasin teme, kam thonë, okej, përim qëto. Edhe në fund, më thonë, ka shku mirë. Tash është kogja mirë I pozicionum si brand, edhe nuk është keq. Po me mirë që s'pari nuk keni pranu, me pranu ofertën që jo kanë dhonë, me bashkëpunu si shtat me një shtat që neve nga ka pru gëgja fatkeqësi edhe... Fatkeqësisht, më thonë, është I njëjti, na kemi tash vlen të atseke, më thonë, sa është destruktiv këta njerëz, më thonë, për shkak se na, kur kemi qenë vitin 2022, në Kroaci, konkretisht 2023 kemi qenë, 2023 kur kemi qenë Kroaci ne, kemi qenë me një turnir, pjesëmarrës, edhe aty kemi zonë vendin e dytë në turnir që është me ekipet Gjermanes, ka qenë ekipet Gjermanis, të vajzave, dhe më thonë ka qenë një festival I futbollit femnave, edhe aty na ka animu në FPA-ja dhe UNDP-ja, me financa gjithashtu dhe federata,
na ka jep autobusin, na ka dhënë neve autobusin për me vulltu dhe në Kroaci në Pulë. Edhe atje kur kemi marrë pjesë në grupin A kemi qenë ne disa ekipe gjermane austriake edhe në grupin tjetër ka qenë një ekip i Serbisë. Edhe gjatë ndeshjes, më thonë të luajtë edhe kështu, po ne na ka rënë gjysmë finale. Edhe në gjysmë finale ka qenë pak një problem, po them kështu politik, edhe nuk kanë dashur me luajtë me neve. Mandej kemi ardhur deri me një farë zgjidhje dhe kemi bërë një farë mirëkuptimi. Nuk kam pranuar me luajtë një ndeshje, Po, ka pas pak si probleme, po në fund mes ne kemi ardhur, domethënë mirë, domethënë kemi marrë një marrëveshje dhe kemi ecë përpara dhe ne jemi shku mas në finale. Kemi fituar atë duel. Edhe kemi shku në finale kemi humbë në ekipit austriak. Po, me qëtë ma mirë me... është një prej suksese më të mëdha në futbollin e femnave që ka pas një ekip jashtë territorit Kosovës. Patjetër, me qenë se është trish vende dhe shtetet të tilla, qysh edhe i cekëm, dojnë me ndiku qoftë edhe në sport, edhe në sportin ndoshta më të popularizuar në botë, qysh është edhe futbolli, dhe urojmë që raste të tilla të mos kemi. Po, ne jemi mundu, domethënë edhe ata, domethënë edhe trajnerat e atij ekipit ka qenë shumë bashkëpunues, edhe na kemi qenë shumë domethënë mirë, po megjithatë ka tendenca, atë që me prish imazh, me prish asaj, po në fund mas ne jemi ardhur dakord edhe me ndihmën e miqve tonë ata të organizatorëve. Prapë po them në përfundim kemi ardhur mirë edhe kemi jetë super. Megjithatë Jako është në Kosovë, 2 korikun e kemi. Po, dyat janë këtu edhe ne vazhdojmë me suksesit tonë. Vazhdojmë. Sa është lehtë e menaxhueshme ndoshta tërë situata, sepse përgjegjësia është goxha e madhe. Mirë po, ndoshta qysh ja delni, cilat janë metodat ose ato që i përdorni për me vazhdu ndoshta edhe suksesin qoftë në fushën e futbollit, edhe në menaxhimin e brendit, edhe gjanave të tjera. Ndoshta shpirti sportiv e mban gjithmonë. Po, e vërtet. Më thonë unë po veti sa kam qenë edhe në tash në thonë fakti që unë kam qenë pjesë në atë kohë, kom punu në Mekë dhe anën tjetër kom punu profesori gjuhës anglezin në mbrëmje, për orës mas orarit punës, dhe më thonë. Kom punu dhe më në gjazë herë, dhe më thonë punë tjetër, më thonë këtë të regon që unë im ka një farë, dhe më thonë edhe sa kam qenë pjesë e ministrisë konkretisht e UNMIK-ut, unë kam kryer disa funksione, prej media monitoring në atë aspektin ka njerë të luajtur rolin e zyrtarit të UNMIK-ut, përfaqësuesit të në takimet ndryshme në departamentet ndryshme, kom luajtur edhe të përthyesi, unë kam pas disa pozita cilat unë i kom mbulu pa pikë problemi. Multitasking nuk jam keq. Ishte edhe te këtu, domethënë këtu mirë, ka probleme, ka të lashe, vazat janë ka pak më të komplikuar se djemt. Pse? Tash do na më ndal tek ja. Të djemt të përmendë pak më herët, në Dukorek ka një disiplinë të jashtëzakonshme, edhe aty nuk ka kompromis. Domethënë te na suksesi është për shkak të disiplinës që bëhet aty. Edhe çaj disiplinë, çaj kulturë, çaj edukat që miellet në Dukorek, kisha pas qef më miell njëjtë edhe në klube të tjera. S'po them që janë klube të tjera keq, po aty është tjetër nivel. Për shkak se aty gjithmonë kushdo që të vjen për synimin më bë kampion. Edhe ne si Dukorek dihet kjo punë me vitet tona na kemi trashëguar, domethënë këtë gjenerata brez pas brezi kanë prodhu talent pafund, domethënë si për kombëtarin e Kosovës, gjithashtu edhe për kombëtarin e Shqipërisë. Anën tjetër, sa i përket vajzave, na veç e kemi trashëguar të njëjtën. Domethënë ideja kur e kom pa që ka funksionuar klubi, unë kam dashur me trashëguar të njëjtën politikë. A është më vështirë me vajza? Po. Domethënë pse është më vështirë për shkak rrethonave të vajzave që i kanë, është pak më komplikuar. Edhe tash njerëzit më kanë bërë pyetjen pse ke shku bashkë te vajzat, edhe ndoshta ma le të ke pas të djemt. Do të them po mua më pëlqen ajo pjesa e sfidës që të mirë me një problem që është më problematik. A janë më shumë kërkuese vajzat? Janë kërkuese, ama janë më kokfort. Edhe për shembull ti djemt i bien stërvitje për shembull ndihmën, po janë pak si fillojnë më dembelu. Derisa vajzat momenti që të më thonë t'ja nisin në stërvitje, nuk shojnë pe. Më thonë ato e kanë që... Ma të devotshme, a? Ma të devotshme. I kanë kërkesat e tyne pak ma detajiste janë. I kanë do gjana kështu ma të ase, po me gjitha të mu pëlqenjë, unë jam vetë detajiste dhe për mu është diçka veç, një sfidë ma interesant.
Okej, kështu që në qoftë se ishtë rame zgjedh, kështë zgjedh mi menaxhu vajza gjithmonë apo djemë gjithmonë? Po ma letë më vjen me djemë, për shkak se është pak ma ndryshe. Po të vajzat tash ma veç që më kalit, si me thonë, edhe ja kom mësu edhe qasin e tëne, kom mësu edhe mënyrën që punohet, që funksionojnë. Më thonë, thyja se për këto 3 vjetë, më thonë, kom mësu shumë për tëne, edhe ato kanë fillu me mësu shumë për me, edhe ideja jeme ka qenë shumë e thjeshtë. Më thonë, përgatitim vajzat cilat do të shkojnë tregun ndërkombëtar. Kjo është qëllimi, a Qëllimi ideja? është absolutisht, më thënë, nuk e vënd diskutim këtë farë pune. Normal, na nuk mujna me shku në Evropa pas sukses. Edhe unë i këmë thonë që kushdo me ardhë në dy korek, o ka marrë për me pas sukses, ose s'ka marrë theq. Më thënë, se për këtë me dalë në Facebook e në Instagram, me dalë më shetit, edhe me bojtë qef, më thënë, dy korek nuk ka kështu. O ke marrë me punu, o s'ka marrë me punu. Edhe kjo është sënimi. Jam është gjithmonë edhe për atë mandej unë i kom hapë kompanin tjetër, cila bën menaxhimin e lojtarëve, edhe tash e më thonë, shpejt na kena me dalë edhe me njoftimin publik, ku kanë me pa, dhe më thonë që ne do të menaxhojmë edhe lojtarë. Ne kemi pas verës një trener, jo vetëm një, kemi pas disa trenera, edhe kur i kanë pa cilësitë e vajzave tona, dhe më thonë, kanë thonë që këtu pas ka brëm edhe ne mund fillojmë me transferu lojtare jashtë Kosovës. Cila do të ishin klubet ndoshta që ju i keni synem ndoshta, ose edhe vajzat që Ideja- kanë synem, a janë klubet që i përkasin ndoshta futbollit evropian, me qenë se jemi këto, futbollit anglez, italian, apo nuk është ndonjë një përzgjedhje që e keni bërë? Unë pak jam tip që jam, thashën kom studiu në Prishtinë, kom studiu në Universitetin e Cambridge, kom studiu në Universitetin e Calgaryt në Kanada, kom studiu në UF, më thonë ka bëbëge shumë një tip pak studius, më merë kohë desa të gjej adin elementin, po për se cila vajzë ka karakteristikat e veta, ose se cila lojtare, dhe për qatë pikë, mas të unë normal, më thonë, momentin që në shoh karakterin e vajzës, momentin që shoh qasin e sajna karakterin, që thash ma herët, mentalitetin e sajna, më thonë, filloj me studiu ato, mënyrë që me po me pregadit për tregun, po bje fjalla në që ose gjej një vajzë që e ka karakterin e fort, është e ashpër, është ashpër në aspektin sportiv. E kështu me radhën e di që ajo është një familje ka Gjermania, se ati luhet futboll pak ma e ashpër. Ose Anglia, po. Nëse shoh që është një vajzë që është ma teknike, më thënë ma taktike, është Spanja, dhe është që është pak masi. Nëse shoh që është, më thënë, si cilën vajzë e kom... Ka veçori të ndryshme, po, edhe në bazë të veçorive të sajna, unë kom fillu veç me ja do tregun atë. Unë kom pas rastin me ardhë në klub një herë dhe me po edhe nga afër punën e juj edhe të vajzave dhe ndoshta e kom pa edhe atë pasionin sytë e tyne që e kanë edhe që me plot dashuri kanë folë kur i është dhënë rasti për sportin e futbollit, që po e di ndoshta pak a shumë edhe prej rubrikës që i kemi zhvillu, po desha me të pyet nëse ka mundësia pak për të ardhmen dhe të tashmen e futbollit kosovar, po themi, sidomos të vajzat. E dim që klubet e ne për vajzat janë ndoshta të pakta në krahasuar me ato të meshkujve, të djemve në këtë rast, sidomos të shkolla e futbollit, ndoshta janë klube si Dy Korriku që mundemi me i numru në gishta, po ndoshta sa është ky standardi i futbollit krahasuar edhe me vendet e tjera te ne? Numër ne, do të thonë, futbolli ku ka qenë për parë dhe ku ka ardhë, unë besoj që, do të thonë, njerëzit presin që për 2 dit, ose për 10 dit, ose për 1 vjet, mu mëri diçka. Kjo punë merë kohë. Do të thonë, Gjermania, Franca, Spanja, Portugalia, Anglia, ku ka mëri nivellit të në futbollit, na nuk mundemi me qenë. Me gjitha te, për kohën ka të shkurt, Kosova sa është vend i pavarur, edhe unë besoj që ka mëri mjaft shumë. Fakti që, për shembull, unë 19 që gjithashtu edhe U16, U17 që kanë mëri me konkuru bashkë me Gjermaninë, me qenë në grupin e A, kjo do me thonë shumë. Po njerëzit nuk e kuptojnë. Njerëzit e kuptojnë që kanë shku në A, jënë këthy në B. No, është sukses shumë i madh. Do thonë edhe federata që me atë sa ka mundësi edhe kapacitet, unë besoj që kanë punu mjaft shumë. Edhe na kem edhe na, më thonë, ka të mjeta, ka probleme, po janë gjana cilët janë na i mësoj me ku. Edhe ma marrë me anja që në 5 vjetë e arshme,
Kosova mund me mbosë në gjeneratave që i kom po në klube tjera, më thonë rreth Kosovës, si ato në Deçan, si ato në Nistog, edhe atjerë për shembull që është ekipi i Bazzelit në Kaçanik, mas në Ferizaj, të ekipin e intelektualit që ka qenë në Gjilan mjaft, ka qenë shumë i sukses, shumë i Mitrovicën e ki, tash për momentin që po dominon futbollin e Kosovës, mos të harrojmë Malishevën. Më thonë janë ekipe të cilat po ndërtojnë, po kanë nevojë pak më shumë me ndihmu federata, me pak më shumë i dhënë për kraje, për ndryshe gjenerata që po vinë U13, U15, janë ma të përgatitne për me na ndihmu neve në ekipin A të Kosovës. Për momentin ekipi i Kosovës A është më shumë i përqendruar në lojtarët që kemi jashtë Kosovës, në Gjermaninë e kështu me radhë, po a ka të ardhme po. Domethënë futbolli femror ka ecë shumë Kosovë, por dallim me rajonin na jemi shumë më mirë se Shqipnia, se Maqedonia, se Mali i Zi. Serbia ka ecë pak më shumë, se kanë federata ka punu me ta më shumë, ka kontribu në zhvillimin e tyre. Por ndryshe rajoni tjetër, më thonë, nuk shoh në diçka që ka, se të dallu të ditë na sa jemi vonë si shtet. Më thonë, krahasu me Shqipninë e me plot disa shtete tjera, më thonë, na kemi ecë tepër shumë. Nëse ne jemi mësuar pa që thatë edhe jo rezultatet brenda 24 orëve, po më duket që i kemi në çdo fushë, jo vetëm sportin e futbollit, po kudo ku. Po një shok jami që unë kur kom bërë shkollë në UEFA një shok jami që është zvicran, ai spanjoll i lindur në Zvicër e kështu. Edhe kur erdh këtu folshin për talentat Kosovë, djemë e vajza, tha se datë kam një përshtypje që më kam jetë ajo fjallë shumë kryja den, e kam një përshtypje që çdo gur që e qenë, ka një talent Kosovë. Kjo do me thonë shumë. Derisa Kosova jep kombëtarës Kosovës po se po jep edhe Shqipnisë, i jep edhe Zvicrës, i jep edhe Gjermanisë, i jep Suedisë. Me thonë, kjo tregon diçka që ka ky vend. Problemi është pak menaxhimi, që na vyn pak me punu pak ma shumë, edhe agjentat që janë në Kosovë, edhe menaxherat që janë, edhe do të menu pak për djemë, jo veç menu për çështjet përfitimit personal. Përfitimi personal vjen ma vonë. Censore do të ishte edhe mbështetja më e madhe, nuk e di ndoshta sa gjeni mbështetje qoftë prej shtetit, prej institucioneve, sa i përket, sepse e dim që sporti futbollit me gjitha të mirat është edhe goxha i kushtueshëm. Është i kushtueshëm se nuk është një lojtar. Janë 11, më thonë 11 që hinë në fushë, po janë edhe një 7-8 edhe 10, konkretisht janë dikon mesatarisht sillet numri 20 i lojtarëve, pa përfshi stafin. Më thonë aty është kostoja e madhe. Unë për veti shpenzimit janë të mëdha, edhe aty dënë përkrahje pak më të madhe, dënë një ligj pak më kon më fleksibil, për shkak për hir talentave dhe fëmijëve që i kemë shumë talenta, do më konë ligji pak më fleksibil, po anën tjetër edhe e kemi këtë ligjin për sponsorizim, po që ky ligj është pak i ngallë, është pak i mangët në aspektin e procedurave. Më thonë procedura për me bëni kërkesë unë si biznes, për me bëni kontratë me klubin, për me ardhur deri te aprovimi është koha shkon gjatë. Unë mendoj që do të me postë parë. Janë të komplikuara ndoshta, më shumë se ç'duhet. Unë besoj që do të më qenë pak më lehtë, do të thonë më drejt për drejt, mënyrë që edhe bizneset mos t'i mërzitin, se për shembull derisa kryet ajo procedurë, po unë si biznesmen, si pronar biznese, koha shumë mërzitemi. Do të thonë ato procedurat te noteri, atë vrapu. Edhe njerëzit që kanë biznese me miliona euro, do të thonë nuk kanë kohë mu marrë me ato në shkrim. Do të thonë do të më bëni një me ja mundësu biznese, po dhe klubeve me ja letësu jetën, jo me vështërsu dhe sa është ligji për sponsorizim. Patjetër, me i avancu të shta dhe me i përdisu. Po besoj po. Edhe ligjet. Me qenë se jemi dhe drejt fundit të emisionit, drejt minutave të fundit, po ndalemi pak edhe ndoshta tek shkolla UEFA, se nuk patëm shumë rast, ndoshta me na tregu pak edhe për eksperiencën në UEFA, edhe si menaxher, edhe ndoshta për shkollën që e keni bo atje, edhe ndoshta pse jo sa e kanë mundësit të rinë sot me qenë pjesë e shkollës e UEFA-s, një shkollë prestigjioze, po themi të futbollit. Tash po kthena pak se puna e shkollës. Unë kur ja kom nisë profesori anglishtës, po flasë për vitin 2001, ja kom nisë me dhe mësem në shkollë, në një për shkollave private këto, më ka duk që nuk jam mësues i mirë.
Edhe kom thonë, okej, ko ka mirë me bo një shkollë, me gjithë një shkollë që është e mirë, që mësën mu për me mësu dikan. Që mësë me marrë as vetën të qafë, po mësë me marrë të qafë as fëmijët ose ata që vinë. Edhe kom thonë, okej, cila shkolla ma mirë është Universiteti Cambridge, dhe kom po specializimin që kanë ata, se fakulteti faktikisht, fakulteti anglishtës, nuk prodhon, do më thonë, kushtimisht po them kështu, prodhon profesora me letër, po profesora që dalin përpara dhe e ligjerojnë ato me hakikat që thojmë na, nuk besoj që bëjnë një gjatë tillë, për shkak se okay, është fakulteti i edukimit, po megjithatë. Anën tjetër, më thënë kur i marrën dy korrek, edhe kom fillu me vajzat, unë kom thonë vetit, okay, unë jam menaxher i mirë i kompanisë teme, i parës e i dytës, ama po menoj që do të më konë edhe menaxher i mirë për menaxhu ekipin e vajzave. Mos mi hin hak çikave. Edhe klubit, edhe më shku mas nej, kom lyp program, cili është programi më i mirë që më certifikon mu në menaxhim të futbollit ose komplet asaj pune. Edhe kur e kom pa në UEFA që ekziston një diçka tillë, kom apliku, edhe në mesin e shumë kandidatëve kom pas fat me qenë pjesë e tëne, edhe më shkollu në UEFA, në bazën e UEFA-s. Qa ka kërku UEFA zakonisht? UEFA ka kërku një CV. Aplikimi që është aplikimi që zgjatë shumë, i lodhë shumë? është pak i zgjatë, se do më thonë për posë CV-s që normal që t'jetë qanë, është kostoja mjaftë e madhe, dorë në zemër është kushton bagi shumë, kur gjë nuk kushton ai programi që është si program, po mas nej është hoteli, udhëtimet, më thonë mas nej ti nuk kemi shku vetëm njën, edhe njëni është qytet i vogël, edhe hoteli të në zakonisht të bllokume në përgjithësi, për shkak se këtë Evropa shkojnë që aty, edhe klubet pa fund janë që shkojnë që aty, po ti kemi udhëtu dhe në Zvicër, më ne kemi udhëtu në Gjermani, kemi udhëtu në Anglisht, shumë ka ndodhë mu, edhe ajo është kosto ekstra, më thonë mandej. Edhe ti përfundon me një faturë që shkon gati të 20.000 që ma shta ma shumë, edhe tash për rrethonat tona që i kemi, kushtet që i kemi na, unë kisha pas që pse cili për neve më shkollu që aty, për shkak se merr një zanat mirë, merr një shkollë të mirë, ama në fund faturë është e madhe. Unë jam shkollu aty edhe e kom jam certifiku mas një vjetë e gjyse që kom kryer shkollën edhe kom kandru, do të thonë komplet sistemi, më kandru menaxhimi, më kandru qasja jame ndaj kësaj pune edhe perfekt. Mandej ndërkohë unë normal të najt me njerëz, me rjetin e njerëzve aty që kam qenë, më kanë thonë të e po atë mentalitetin tem, të e po atë qasjen teme, dedikimin tem, atë pasionin tem, më kanë thonë ti të ki edhe për menaxher shumë i mirë. Ku thonë pobre, po ne jem tipi shkollës, atë pak kam qef. Edhe në fund kanë thonë, okej, ekziston programi në UEFA, që kam marrë për herë të parë në histori të UEFA-s, për do të thonë shkollimi për menaxhim të lojtarëve ose menaxhim të. Edhe në fund mas nej jem kom apliku, do të thonë mesin e shumë kandidatëve, vetëm 32 jemi përzgjedh. Edhe kur më ka ardhur emaili që je përzgjedh një piç atyne që kemë ndjek çat program, dorë në zemër s'mund besoj ke mu njerë, se është kriterit janë shumë të vështira, se ka me pas intervista mas interviste. Edhe në fund mandej, kom shku e kom ndjek, kena kry shumë programe, para neve kanë ligjeru njerëz të klubeve shumë të mëdha, të Evropës, si në mrena në UEFA edhe jashtë që kemi shku, edhe në fund jam certifiku në atë programin e tëne, edhe sot na kemë qëtë kompanin, cilin shpejti do dalim edhe me njëftem, edhe ta shetuti dhe më thonë... Lehtësisht mund të më thonë që UEFA ne kemi në Kosovë, atë dy koriku. Po, është në fakt, më thonë, thashun e na dy koriku nuk është aksidentalisht një prej, më thonë, akademi më të mëdha në Kosovë edhe në rajon edhe ma trofeshmja. Më thonë, unë e kom shku aty ku është trofeu, aty ku është suksesi. Nuk kem kon interesu me shku dikon që, më thonë, gjanat janë hë për hë ose nuk planifikohen edhe nuk ka një tartme. Po pa dyshim edhe përvoja në UEFA ka pru edhe një sukses që mund të më Po, klubi ma ka po, një familje ma ka po harin, për shkak se, më thonë, unë ja kom po harin aty në për shkak përvojës të madhe që i kanë ata ma ka po harin, ata sjellë, dhe më thonë, ka qenë dy anshëm edhe në përfitimet. Ne jemi krejt në fund, nuk isha dashtë një mesazh qoftë për vajzat, qoftë edhe për djamë, për krejt ata që e dojnë futbolin, sportin e përgjithësi, edhe pse jo krejt ata që e dim që Dykoriku i ka gjithmonë dyrë të hapura. Absolutisht, në më thëmë Dykoriku gjithmonë i ka dyrë të hapura, jo vetëm për djemë, për sidomos për vajza, për shkak se tash ato e kanë një adresë të mirë, e kanë një vend ku trajtohen si duhet, edukohen si duhet, shkollohen si duhet, edhe bëhen futbolliste profesioniste, për shkak se këta na kena dëshmu.
Fakti që ne kemi ofruar më shumë se 20 vajza, domethënë, që kanë kemi ofruar kombëtarës në disa nivele, atëherë kjo tregon që këtu ka sukses. Anën tjetër, mesazhi jam për vajza, po sidomos për prind është, kisha pas qejf që prind t'i mbështesin, t'i përkrajnë vajzat e tyre, po dhe djemt, asnjëherë mos t'i përzihen fëmijëve tyre, lej fëmijët letun futboll, le të kënaqen, le ta shijojnë, për shkak se në çat mosh ata kur më nuk kthehen. Kisha pas qejf që mos me intervenu, mos me ndërhy në mendimet e tyre, po le fëmijët letun futboll, për shkak se unë kam pa shumë raste që për shembull fëmia shumë i vogël, ndoshta 10-11 vjet, i ka dhënë zor prindi, ja den hajde, no, është futboll, le fëmijët në të kënaqen. Kisha pas qejf që ti përkrajnë sa më shumë që është e mundën. Edhe nëse lun 1 vjet futboll ajo vajzë, edhe ka ndërprej, mos e ngoj, do të thonë s'ki nevojë më shku me thonë hajde kthejmë futboll, se ajo nuk është punë me zor, por është punë qefi. Diçka që nuk bëhet me qef, atëherë më mirë mos e nis atë pune. Kështu që i kisha inkuraju, jo vetëm se na më shumë po përqendrohemi në Prishtinë, po kisha pas qef edhe në përfshatnat, do të thonë edhe në qytete të tjera të Kosovës me mbështet çikat tona, se me të vërtet janë të jashtëzakonshme, kanë cilësi të jashtëzakonshme, unë besoj që ka të ardhmë të mirë Kosovë. Për djemë mos po foli hiç, edhe për vajzat ditës, më thonë, po zhvillohet futbolli. Faleminderit shumë, zoti Sedat, që ke qenë me neve, na të bajtëm goxha gjatë, po e dim që keni goxha me thonë edhe me shpreh nga përvoja juaj. Faleminderit shumë edhe për kontributin e juaj. Lutem, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, shikues të dashur, që keni qenë gjatë gjithë kësaj kohe me neve. Ishim pra së bashku me zotin Sedat Limani, i cili e përmendëm një goxha CV ashtu të bollshme për përvojën e tij në futboll, në UEFA, për Brendin Jakob, për përkthimin dhe për gjitha këto. Faleminderit edhe juve që keni qenë me neve, nga unë Diora, mirëbeqje. Audio Jungle.